Jemi rikthyer në studio. Jemi rikthyer në muhabetet. Diskutimi. Me muhabetet se un jam kurioze për ato gjërat që tash. Orenip, detyrime, taksa. Po, un jam kurioz më. Po se ka ardhur fikse ajo që lëshon flet rufe. Kjo pra merre me këtë, merre me këtë paçamure. Aida, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Jemi kështu, ha? Jemi kështu. Ne kemi sa erdha dëshmë mbytë. E fillo fort tash. Një herë më ka pritur me një lloj energjie që kush e di ç'a do të them. Ajo pyetja e Cubit që aty e kam, aty e kam unë të gjithën. Pse unë paguaj detyrimet një për një këtij shteti? Do ishte shumë mirë legalizohen, se ai shumë është përhapur. Çfarë themi? Çfarë legalizohet? Esportat, vajzat që janë punojnë se seksi, ndoshta edhe të limitohemi pak se jemi dhe në emision mëngjesi me me të folurëm, por realisht do ishte shumë mirë të paguajmë. Ka ndryshuar titulli tashmë. Po, patjetër. Qofse në vitet 90 kishim atë marrjen me zyrim të vajzave shqiptare, për të dërguar dhe për të prostituar jashtë, sot kemi një ndryshim termi dhe nuk i quajmë as punojse seksi, as prostituta, por kanë marrë emrin escort dhe bëjnë një lloj tjetër shitje të trupit të tyre. Si një lloj tjetër? Në qoftë se dikur ishte rëndom dhe ishte në rrugë, gjë e cila vazhdon të jetë edhe në ditët e sotme fatkeqësisht, pavarësisht se jemi në 2023-in, ti po dalësh darkave nëpër Tiranë, gjen nëpër semafore vajza, i kam parë unë në vëzhgimet që kam bërë dhe më ka ardhur realisht shumë keq se ishin relativisht një grup moshe shumë të re, 18-25 vjeç, që sigurisht mjafton të ndaloje makinën, ti thoja hajde ngjitu dhe vajzat të vinte, por sot këto vajza janë pjesë tavolinave të VIP-ave, të politikanëve, janë vajzat të cilat shkojnë në Dubai dhe në shtetet të tjera, vajza shqiptare flas, duke u veshur, duke u mbajtur, duke i shoqëruar, duke i ofruar edhe shoqërimin e tyre në tavolin, por edhe sigurisht marrëdhënie seksuale. Po si ka mundësi, si kontraktohen, më lindte fjala për të thënë, por si gjenden këto vajza, si bëhet biseda me ty? Si mund të gjenden nga ai që le të themi quhet klienti? Po se ne kemi disa ai da thotë këtë gjë, thotë që janë pjesë edhe media se këta ndej, do thotë që bëhet një lloj lidhje, gjithsesi. Kemi disa metoda, te fillimisht një herë po të klikosh në Google, ke disa faqe që janë Escort Tirana, Eurogirls, të cilat ti mund të porositësh fare lehtësisht. Ke vajza të huaja, të cilat vinë në Shqipëri me një periudhë një mujore, dy mujore deri në tre mujore maksimale. Dhe ti mund të marrësh me çfarë shtetësie të duash dhe me cilën gjuhë të duash. Në diënin time, sigurisht dhe në diënin të policisë shqiptare, ka dhe vajza shqiptare të cilat sigurisht pak të kamufluara, por që janë pjesë e këtyre faqeve të eskortave, pastaj kemi edhe vende të caktuara në kryeqytet të paktën, flas gjithmonë për Tiranën, se këtu janë përqendruar edhe ato njerëzit që kanë më shumë. Po ka shumë taksesueshme mund të jenë, sikurse se kanë dotuar ato përdesa janë si bora. Në fakt, është pak e çuditshme për tu pranuar, po që realisht për para e në rregull. Po të shkosh në disa pika kyçe në Tiranë, nuk i përmend emrat e vendeve, por ti mund të gjesh aty vajza të cilat reje tash në burr para se të niste emisionin drejt Ogishtin edhe e ke. Shiko, problemi është që edhe majsa kemi dëgjuar, majsa nga kanë treguar, biseda tashmë është edhe në pikën që ti realisht mund të kryesh edhe një pazar me to. Pra, ato të thonë një çmim, ti i thua një çmim tjetër, më pas ka kundër ofertë, ka kundër ofertë tjetër, e derisa bihet dakord në një çmim dhe në një kohë zgjatje. Kjo bëhet kur vajzat punojnë vetë, pra nuk janë pjesë e kësaj faqes së eskortave. Kur punojnë vetë mund të bëjnë edhe dilla të tilla. Të paktën un kam patur biseda edhe me njerëz që kanë marrë vajza eskort si nga faqet, por dhe vajza eskort të cilat punojnë një grup shoqësh të caktuara. Kur janë pjesë të faqeve, çmimi është i vendosur standard nga CEO-t e këtyre faqeve që varion nga 100 euro, nëse ti shkon vetëm nëse e merr vetëm gjysmëore këtë shërbim dhe shkon deri në 300 euro nëse e merr 1 orë ose 2 orë. Në momentin që ti e merr 24 orë dhe më lart, pra që dhe do ta zhvendosësh nga vendi që nga apartamenti që CEO i ka vendosur kësaj vajze, çmimet variojnë nga 500 deri në 1000 euro, pastaj mos flasim për këto VIP-at që ikin në Dubai në vende të tjera që marrin shifra maramondse. Ndërsa vajzat e tjera, të cilat punojnë vetëm, sigurisht bëjnë edhe pazare të tilla. Po Aida, ti përmendi që është shumë lehtë e aksesueshme për të gjetur një vajzë për të bërë një bisedë të tjetër. Ndërkohë, jemi në Shqipëri, në një vend ku kjo gjë nuk është prostitucioni, është ndaluar. Ne s'kemi as shtëpi publike, ne nuk kemi as të licencuar, le të themi, punonjësit e seksit për të punuar në vendet e tyre. Ky ka qenë diskutim prej vitesh. Dhe ne kemi vajzat shqiptare që
gjenden këtu, kontraktohen këtu, bëhet biseda këtu për t'iku në i vënd jashtë Shqipërisë. Tani, a kemi ne precedent penal për këtë ngjarje histori? Sigurisht, në momentin që konstatohet nga policia, sigurisht që vajzat të tilla arrestohen ose të paktën procedohen penalisht. Ka patur dhe raste në vitin 2023 që ne jemi janë 12 vajza shqiptare të njohura tashmë dhe të proceduara edhe penalisht një pjesë e tyre pikërisht për veprën penale të ushtrimit të prostitucionit. Por ndërkohë vitin e kaluar kemi patur plot 22 vajza shqiptare të proceduara penalisht. Është një vepër penale, por un kam qenë gjithmonë me legalizimin e kësaj, sepse edhe vet policia në atë që thot është e pamundur që ne t'i konstatojmë, sepse në fund të ditës kur një vajzë punon si escort, nuk punon në grup, nuk i përgjigjet askujt, e bën vetë me dëshirën e saj dhe thon më mirë të hapesh shtëpia publike, sepse është edhe më e kontrolluar realisht. Se shiko, pavarësisht faktit që këto janë eskorta edhe janë ato eskortat moderne, do të thoja dhe VIP, por sërish përhapja e sëmundjeve, klientët me të cilët shkojnë, nuk janë as pak të mbrojtura, për te faktit që marrin shifra Marra Monse dhe realisht të pak të në djenin time, edhe në bisedat që kam patur me eskorta shqiptare, janë shumë të kuruar dhe kujdesen shumë për shëndetin e tyre, për dukjen e tyre. Kam patur biseda, pa tjetër, pa. E di çfarë më tha njëra njëri, ishte shumë e mërzitur dhe më tha mua. Po ai dana mbre për të marrë kokoshka. Jam shumë e mërzitur sot, po e flas me gjuhën se si flasin. Po, ishte e mërzitur. Ishte shumë e mërzitur. Pse je e mërzitur? Unë sot ta kam bërë vetëm 500 euro. I tha shumë për shkak. Unë do ikë, tha do bëj trupin jashtë, do bëj trupin në Turqi sepse ishte një çik nga ato eskortat të mbushura. Do ikë të rregulloj trupin, i thash, më fal, po unë 500 euro nuk kam rrogën mujore. Që ti shqetësohesh se nuk i ke bërë për një ditë. I duhet trupi asaj. Më fal, më tha mua, po ti këtë punë ke zgjedhur, unë këtë punë kam zgjedhur dhe unë sot kam bërë shumë pak. Dhe po e pyesja sa bën në një muaj, imagjino ajo llogarisë që brenda natës të bënte minimalja 1000 euro. Jo 500 euro ishte shumë pak. Ajde, për të qenë edhe korrekt, sepse ne kemi edhe fashën e orarit të tillë që ndoshta edhe adoleshentët që na shohin se prindrit e tyre, të tregojmë pak anën tjetër të kësaj historie. Sa i rrezikohet jeta një vajze shqiptare nëse i futet një rrugë të tillë, duke zgjedhur këtë punën e shpejt fasting për të përfituar lek. Shiko, ka patur jo pak raste të vajzave të cilat ofrojnë shërbime të tilla që edhe janë keq trajtuar nga personat të cilët i kanë marrë, qoftë edhe duke i ofruar pagesën. Para ca kohësh në drejtorinë vendore të policisë Tiranë kishim një kallëzim nga një vajzë e cila kishte shkuar si escort për të ofruar shërbim seksual dhe më pas është keq trajtuar pas konsumimit dhe të lëndëve narkotike, është keq trajtuar nga personi që e ka paguar dhe ka përfunduar sigurisht në dyert e policisë. Kështu që jo të gjithë njerëzit janë korrekt, sidomos kur ti ikën edhe jashtë vendit, në momentin që ty ka persona të cilët thotë unë të kam paguar dhe unë ty të bëj gjithçka. Të detyrojnë që të sklavi. Sklavi i tyre, patjetër, sepse në fund të ditës o ti po e shet trupin dhe kjo është e keqja e kësaj historie, se ti nuk dihet në një moment të caktuar në çfarë dore përfundon. Po. Edhe fatmirësisht në ditët e sotme nuk kemi patur vajzat të cilat e kanë psuar keq, por nëse kujtojmë kohën e prostitucionit pas viteve 90 ka patur dhe vajzat të cilat sot janë të zhdukura nga klientët e tyre dhe nuk dihet ende asgjë për fatin e tyre, familjarët vazhdojnë dhe i kërkojnë. Sikur ka ndryshuar pak kjo pjesa e të quajturit, e perceptimit, por në thelb është po e njëjta gjë. Ajo që unë dua të pyes më shumë është që ne në tavolina, në përditshmërinë tonë, dëgjojmë thashë them njërën tjetrën, dhe unë kam dëgjuar shumë edhe për personazhe publik të cilët dhe me sa duket rritet numri. Vjen kjo si një domosdoshmëri? Çfarë ndodh? Për te vetëm jo. E kemi kthyer në jetën tonë tashmë në një fasadë? Ata zgjedhin të bëjnë para shpejt, por jo të letë, sepse në fund të ditës dhe ata bëjnë një punë që ndoshta askush nuk do të donte ta bëjë. Nëse marrim një personazh VIP, jemi femra dhe nuk duam të paraqyjojmë edhe gjinin tonë. Jo, absolutisht jo. Por thjesht po themi, nëse marrim një personazh VIP, i cili ka ndërtuar, po themi, gjithçka, një karrierë, një gjë, pse ndodhen pikërisht në këtë lloj momenti apo në këtë pikë? Sepse janë edhe më të kërkuar ata. Janë më të kërkuar. Sigurisht, ti ke biznesmen dhe politikanë që në kërkesat e tyre kanë pikërisht personazhet VIP sepse janë dhe më të lehta për t'u gjetur. Pra ti ke të aksesueshme në Instagram, ti ke edhe në për këto vendet që janë dhe VIP në krye qytet, edhe është dhe pikërisht lehtësia aksesimit tek personazhet të tillë.
Dhe sigurisht, ata e kanë edhe të ndarë në mundin e tyre që un po do ta bëj këtë punë dhe do të marr dhe një para. Po, shiko, tani, do të realisht ka shumë personazhe, shiko se ka dhe një ngatrim termi, jo. Ka personazhe VIP që janë realisht VIP, po ka edhe nga këto personazhet e krijuara VIP si fuska sapunit, të cilat hyjnë dhe dalin kaq shpejt dhe janë pikërisht këto personazhe që i ofrojnë shërbime të tilla. Ne kemi këto blogerët e Instagramit, kemi personazhe të, më falë që po e them, po personazhe të disa emisioneve televizive të cilat ofrojnë shërbime të tila. Moderatore? Edhe moderatore, sigurisht. Aktore? Jo, nuk kemi kaluar dhe aktore. Këngëtare, muzikante, violiniste. Kemi këngëtare të cilat të paktën të dëgjuara edhe nga historitë që mua më tregohen, por që sigurisht të detajuara dhe edhe të vërteta, të marra, të mirë qëna, që kemi personazhe këngëtare, kemi personazhe VIP prezantuese emisionesh të cilat ofrojnë shërbime të tilla. Por jo më në shifra kur flasim për eskortat e thjeshta që janë deri në 500 euro, por varjojnë 1000 euro e larg. Aida, në këtë Aida na shohove VIP të jem, aq më shumë pa mua. Për këtë personazh VIP që ne flasim aktualisht, është i bazuar në Shqipëri apo ka edhe treg jashtë, pra për te kufirit? Kryesisht, personazhet të tila shkojnë për te kufirit. Deri para 3 vitesh është shtruar edhe në Shqipëri, por vitet e fundit janë zhvendosur për te kufirit. Po si mund krijohet pra një ur komunikimi e një personazhi këtu me një mos harojmë që një pjesë e mirë, sepse çfarë ndodh? Personazhet të famshëm të njohur të botës së krimit janë pika kyç që synojnë personazhet VIP të Shqipërisë. Dhe mos harojmë që një pjesë e mirë e personazheve kriminal janë të zhvendosur tashmë jashtë vendit. Dhe janë pikërisht ata ura lidhse e këtyre vajzave shqiptare, qoftë për t'i marrë për veten e tyre apo qoftë për t'i marrë edhe për, po flasim për një sheik në Dubai. Mos harojmë që në Dubai janë vendosur një pjesë e mirë e kriminalëve shqiptarë për shkak edhe të lehtësirave ligjore, sepse nuk kemi marrëveshje ekstradimi. Kështu që është shumë e thjeshtë linja për t'u bërë. Dhe para disa kohësh ne patëm me skandalin e madh që nuk ishte vetëm për Shqipërinë, por neve këtu na prek pjesa e Shqipërisë dhe e modeleve, emrave shqiptarë që ishin e portapotit. Dhe pati një lloj bumi dhe një lloj frike për këto vajza personazhe. Po ju tregoj një rast të fundit të ish misit shqiptar, nuk më kujtohet emri, doli tashmë dhe është dënuar nga gjykata e Kosovës, sepse kjo është një formë eskortimi, jo? Kishte një lidhje jashtëmartesore, burri kishte një lidhje jashtëmartesore pikërisht me misin shqiptar dhe kishte gjobitur pasi i kishte bërë një video dhe kjo është një formë eskortimi. Pra ka lloj e lloj metodash të eskortimit. Ti ke gjoba që ja vendos personazhit të cilin e zgjedh ta kesh në krah. Ke mënyra nga më të ndryshme dhe i kishte marrë një shifër të voliçme deri në 200.000 euro. 200.000 euro, po. Në letë që kohëtë në namorë. Pa shumë vazhë, përgatitim se vjenja vetë. Po, në të gjitha gjërat, pra, është kompleksitetit. Në emër të tillë. Çka ka një gjë, se natyrshëm rrjedh biseda e tillë. Thua që gjende këto personazhe, por momenti që ti je pjesë e një tavoline ku kërkohet një eskort, për jashtë flasim, ndryshohet identiteti ndoshta, por ti e di shumë mirë se kush sigurisht, apo jo, dhe ti ikë në bazë edhe reference, nuk shkon sigurisht. Nga hiçi që ti vesh tjetrës në tavolinë e të thua që... Në momentin që këto vajza janë eskort edhe grupe shoqërore që i kanë edhe shoqet e tyre sigurisht që bëjnë pothuaj se të njëjtën gjë, dhe mjafton ta bëjt njëra dhe më pas të krijohet, është shumë e thjeshtë për të krijuar linja, nuk është kaq e vështirë. Mjafton ta ketë në mendje për ta bërë atë gjë dhe a ka plan për shembull nga shteti dhe nga organet kompetente për ta ndëshkuar këtë gjë aktualisht? Ligji e ndëshkon sigurisht. Janë seksioni i trafiqeve të paktën në drejtorinë vendore të policisë Tiranës, e thashë edhe në Tiranë është më e përhapur. Punon dita ditës, por shumë e vështirë për t'i konstatuar. Po pse është kaq e vështirë, sepse ti pak më parë thesh edhe po të kërkosh? Duan metoda simulimi, por vajzat të cilat më pas shoqërohen nuk janë bashkëpunuese, pra thotë unë e bëj me dëshirën time.
dhe ti vetëm e procedon penalisht dhe nuk e çfarë ti bësh në asnjë moment. Unë di një rast që janë duke shkuar, të paktën nga informacionet që unë kam, tek CEO-ja i një prej faqeve, mund të jetë ose Escort Tirana ose Eurogirl, që po shkojnë drejt CEO-s, por që është të jetë e vështirë, duhet të përdorë metoda të forta simulimi për shkuar deri tek CEO-ja e kompanisë dhe për ta arrestuar, sepse ai realisht është një tutor në këtë rast. Po. Kështu që vetëm nëse do të shkonin tek një CEO do ishte një punë mirë. Po pastaj se ka vajza të cilat procedojnë penalisht, do ikë një vajzë, do vinë një tjetër, është shumë e thjeshtë. Po. Dhe shumë tepër që këto faqe hapen me taksa konkrete, nuk ka rrej në përgjigje të pyetjes tonë sepse nuk i ndalon dot dhe nuk e çati bësh. Vajzat të caktuara marrin apartamente të posaçme, qoftë dhe nëse nuk janë pjesë e këtyre grupeve, të cilat ofrojnë shërbime seksuale. Nuk e di se sa, se si e gjejnë mënyrën, por merret vesh me të qintën e sekondit, që në filan vend, sepse ndoshta edhe përhapin fjalët me njëri tjetër. Realisht kam dëgjuar një shqetësim të madh të punojësve të policisë, të cilët thonë janë përhapur apartamentet ku ofrohen shërbime të tilla, tamam si kërpurda, në tre apartamente një ofron një shërbim të tillë. Wow. A janë këto? A janë ta gut? Komuna e Parisit, që janë shumë të përhapura në zonën e Astirit, sepse është dhe pjesa e sistemit të adresave, që ti e ke shumë të thjeshtë të marrësh një shtëpi me qira dhe të bësh në atë shtëpi çfarë duash. Unë kam mbatur biseda me banorë, të cilët më thonë tek kjo shtëpia këtu hyn dhe dalin djem, nuk e di se sa gjithë natën. Të paktën në zonën time, në zonën e Freskut. Kam fëmijë të mit, të cilët më thonë, Aida, kemi parë tek ai apartamenti atje. O zotë sa meshku hytë në dalin gjithë natë, më thamë, më shumë e thjesht, ato vajzaj që jetojnë, ato jetojnë sa vajzaj, janë tre studente, më thanë mua, është për të ardhur keqë, sepse realisht të prindi të dërgonë me një mi sakrifica për të shkolluar dhe ti gjenë këtë metodë në vënd që mund të bësh një pun tjetër, si shohemi në pikë të mëngjesit, kur të atë subi, dhe dalim për të punuar dhe presim ato rogën në fund të muajt. Ose fare mirë mund të marrësh rrezikun për shtëpi, sa për një biznes privat. Po edhe sa mund të rrezikojnë këto vajza, sa shumë mund të rrezikojnë jetën e tyre, identitetin e tyre. Ti nuk e di se çfarë klienti të vjen. Mund të vijë një klient me probleme mendore, mund të vijë një klient që ka konsumuar lëndë narkotike, mund të vijë një klient që mund të jetë i pajisur edhe me armë dhe në një moment të caktuar qoftë edhe me një thikë dhe në një moment të caktuar mos marrveshjeje edhe të qëllon, kështu që duhet i marrin parasysh të gjitha këto gjëra vajzat të cilat ofrojnë shërbime të tilla. Kështu le të shkosh dhe të bëhesh eskorte një banditi në Dubai, sepse do të trajtojnë në mënyrën më të keqe të mundshme. Dhe sidomos kur ti je në një moshë shumë të re që pason edhe trauma, këto vajza kanë shumë të vështirë të krijojnë më pas një lidhje stabil dhe të krijojnë një familje dhe pastaj pse degradohet shoqëria, po sigurisht do degradohet se. Disa nga këto vajza i da janë... Shpar mesajji do japi fëmijës së saj. A janë disa nga këto vajza të dashurat e të fortëve? Po, sigurisht. E më të fortëve. Etiketohen si të tilla. Janë pikërisht vajza të dashurash, të fortësh, të cilat të dashura nuk mund t'i quaj, se të jesh e dashura e një të fortë nuk të lë ai që të shkosh me të tjerë. Prandaj thash, nuk është kondicion. Ti mund të jesh partnera kryesore aty, le të them. Pikërisht, duhet të jesh, por janë të përdorura nga të fortët. Janë të përdorura. Të përdorura nga të fortët patjetër. Ti një shumë histori, di shumë histori të tilla. A ke pasur në njëherë të bësh me në një bisedë ose me një urit e tua, me kontaktet e tua, që një vajzë e showbizit është detyruar nga partneri i fejuar, i dashur, por e marrin partnerit më shumë, jo për të bërë si eskortën. Kanë bërë konsensus. Një marrëveshje me styrë. Kanë bërë një marrëveshje dhe të paktën në dijenin time, ka qenë një vajzë e famshme e showbizit shqiptar, e cila në konsensus me të dashurin, ka vajtur dhe i ka ofruar shërbim seksual një personazhit të njohur të botës së krimit. Në konsensus? Në konsensus, me të dashurin e saj. Ka që e kanë metodë, rej, pse habitesh. Kanë ngrërje teste. E di po se ky mëngjes sot sikur zgjova pak me probleme. O na, në shokove sot. Pastaj këtu bie morali, këtu bie të gjitha. Po morali nuk e diskutojmë fare në këtë mes. Ne që kërë e nisëm, nuk vetëm për çështje morali, tipi në mënyrë se si... Se një shoqëri nuk mbahet vetëm nga ligjet, mbahet edhe nga morali, po në momentin që ti je një çift të dashurish ose bashkëshortësh dhe ti
me dorën tënde ja çon dikujt tjetër. Edhe bashkëshortësh. Kanë rënë të gjitha shtyllat, edhe bashkëshortësh. Kanë rënë të gjitha shtyllat. Madje në Gjermani janë. Kanë rënë vlerat e familjes. Janë shtëpi që janë të legalizuara për këtë pjesë. Ama janë të legalizuara. E pra, ajo është janë të legalizuara. Tani është tjetër gjë. Flas në faktin që ne nuk i kemi të legalizuara, ama kemi marrë modele perëndimore. Edhe nëse ne legalizojmë në vendin tonë, ju siguroj që do të vazhdojmë të kemi se çdo gjë që legalizojmë dhe bëhet e thjesht ajo pjesa për t'ju shmangur detyrimeve. Shkojmë te malla ndaluar. Por shumë e vështirë që të legalizohen shtëpiat publike në Shqipëri dhe të kemi një standard fiks. Është shumë e vështirë sepse ne nuk e kemi kulturën si shoqëri. Një pjesë e mirë, më falë re, meshkujve shqiptar nuk e kuptojnë çfarë do të thotë. Prandaj dhe sillen kur marrin një eskort të caktuar, thotë un po të paguaj dhe un mund të sillem si të dua me ty. Ti je skllavja ime, po. Shko, në gjithë bisedën ne flasim për një sër problematikash, sepse është tjetër gjë të thuash që ti me dëshirë të plot, me vetë të plot, do të bësh eskorta e dikujt tjetër, ose do të punosh një punë të tillë për të ardhurat, nuk e di, nuk kemi pse i hynë në lëkur një vajze, sepse e zgjedh të gjë, është e gabuar pa diskutim. Por të bësh kompromisin me familjen tënde, me partnerin tënd për të bërë të gjë prapë, pastaj gjë tjetër. Më duhet nuk këtu nuk flasim për eskorta, po të paktën për prostituim. Un kam patur raste që nëna me vajzën prostituojnë të dyja bashkë. Do thon raste të njohura nga ana ime të denoncuara dhe nga vajzat apo të treguara nga vajzat, bëhet fjalë për vajza minore, në? Në kontakt të përditshëm me raste të tilla, dëgjojmë histori që janë nga më shokueset. Re, kur i dëgjojmë për ditë, ne bëhemi njerëz të ftohtë dhe i arsyetojmë me logjikë të ftohtë. Është vërtet shokuese, është vërtet tronditëse se si një nën me vajzën e saj, e mbi gjitha thua që vajza është minorene, të prostituojnë të dyja së bashku, kjo është shumë shokuese në fakt. Edhe jo prostituim, flasim për nivel të gradës zhëtë shoqërisë. Shiko, Aida njët, jo, dojtë vetëm të shkatë, sepse ne që kur e morëm Aidën, do t'a kishën pjesë të emisionet për të folur për këtë temë, e dinim shumë mirë, sepse Aida është nga të gazetare që ka dalë dhe ka qarkulluar në paset në rrjetet sociale dhe në media, vajza që vraponte për të demaskuar manjakët dhe pedofilët, apo jo. Por çfarë ndodh me këta njerëz? Me qënë se ti nga emisioni ku ke qënë dhe nga misionet e tua personale, ke zbuluar kaj shumë raste, sa që duket që këta janë masivisht, janë mes nesh, janë ku do. Realisht janë. Çfarë ndodh me këto nga smime? A vazhdojnë për te, a ka vërtet autoritet policia shqiptare për t'i arestuar, për t'i mbajtur brenda? Unë kam gjetur një bashkëpunim, po flasim për pikërisht për rastet e demaskimit pedofilve, realisht kam gjetur një bashkëpunim shumë të madh dhe një kompromis shumë të madh si nga ana e policisë, si nga ana e prokurorisë, por edhe nga vendimet e marra nga gjykata shqiptare. Për shembull, rasti i një pedofili në Fier është dënuar me 3.4 vite burg, por ka një problem ligji shqiptar, sepse edhe rastet e pedofilisë ja një gjykimin e shkurtuar kur ai e pranon veprën penale. Tani falo Ajda, si më të dënosh një pedofil me 3.4 vite burg? Tani nuk duhet të njihet fare gjykimi i shkurtuar, absolutisht. Le ta pranoj gjithë ditën ai. Diçfarë ndodh? Diçfarë ndodh? Liçëria në burg i trajtojnë në mënyrën më të keqe të mundshme. Po në vendet e botës ne nuk kemi një regjistër kombëtar u miratua, por ende nuk është bërë sa i takon pedofilëve, po e di çfarë ju shkaktojnë vajzave të vogla apo të djemve të vogël, se nuk po flasim të vegjël, se s'po flasim vetëm për vajza këtu, ju shkaktojnë trauma që janë të pashbëshme për gjatë gjithë jetës së tyre. Gjithë jetën e vetë, absolutisht po. Kjo është, domethënë, ne flasim për këtë dhe ti bëm gjithë të bisedës kur tash, pastaj kur kalojmë te kjo faza tjetër, këtu shfazohesh komplet sepse thua që, okay, këtu s'bën dot kompromis. Këtu shtetin, do të thënë, ti e di shumë mirë sepse ti i ke denoncuar dhe ke qenë ndjekës e tyre. Ne pjesa tjetër mund të lexojmë komente ose reagimet e njerëzve. Dikush shpret edhe reagimin personal kur është prim. Por ke një lloj mlefi, urrejtje, dëshire, e dhe vetë, themi për akmare, pa të ndodhur në lëkurën tënde. Do më thënë, imagino ta bëj një gazetare që është non atë që kam bërë, do kishe një urrejtje akoma e më të shtuar, sepse, por gjithsesi, unë mendoja mbesën time që tani është 12 vjeç, edhe imagino se më çfarë përballet në rrjetet sociale dhe në njërën dhe në tjetrën, no? Janë kaq lehtësisht të gjurmueshëm, dhe janë kaq lehtësisht të aksesueshme. Edhe këto paqe që flas unë,
Unë ti mund ta klikosh dhe mund ta hapësh nëse ti fëmijës tonë nuk ja ke mbyllur atë pjesën e moshës dhe se që janë ca metoda i që bëhen në telefon, po. Por pa hedhur poshtë pjesën e parë të bisedës tonë. Vajzat e tjera që ne folëm pak më parë janë në moshë të rritur, totalisht koshiente për veprimet dhe vendimet e tyre. Ndërsa tek kjo pjesë që ne po flasim, jemi përballë disa gjënive të pa informuara dhe të pa njohura me një botë. Pse duhet i prezantojmë një botë të tillë? Pastaj hymi diskutimi që unë besoj që do të kemi hapësirë në emision për diskutuar me një panel akoma edhe me të gjërë. Sepse unë jam prind, por cubi dhe rej, një përmbesa ose njërës të afrë. Janë tema që realisht duan të prekin akoma edhe më shumë. Edhe nuk të cekën ai shumë. Nuk prekën ai shumë. Sëse në duke, duket si kur janë prekur gëgja këtë tema. Shiko, i prekim në ekran, por ideja është që nuk bëhet gjithka vetëm nga ne. Duhen edhe nisma konkrete. Fëmijët nuk kanë, fëmijët kanë informacion, me që dolem tek fëmijët, kanë informacionet të gabuara, sepse çfarë bëjnë prindrit, nuk ju a kontrollojnë telefonat, dhe ata mundet të shohin, fëmijët pa njohur vetën e tyre akoma, shohin në rrjetet sociale, të gjitha llojet e mundshme që vetëm një i rritur mund t'i shoh dhe t'i di. Në fakt edhe duhet të bëhet edukacion në familje. Fillojnë edhe rriten gabim. Edhe në përshkolla ndoshta duhet të marim masa. Edhe që pa ndodhi në kombinat në Mosgaboj, një i mitur u procedua penalisht sepse kishte abuzuar seksualisht me një të mitur tjetër, dy djem me një i tjetërin. Edhe që kishte ndodhur realisht, është një biset shumë konfidenciale dhe shumë e rëndë, por që edhe vetë prindrit duhet t'jenë shumë kujdesshëm se çfarë po ju shkaktojnë rrjetet sociale dhe lojrat fëmijëve. Gjithçka kishte ndodhur për një lojë, nuk e di se është nga një lojë që un jam dhe pak out teknologjisë dhe këtyre të fundit që sa më shumë, më sa më gjatë të kesh qenë në atë lojë, aq më shumë pik kisha. Dhe ishte një fëmijë, një adoleshent 16 vjeç dhe fëmia që ra pre ishte 12 vjeç. Dhe i thonte, "Ma jep mua lojën tënde dhe për të marrë lojën në këmbim, i thot pikërisht të bëjmë këtë gjën dhe nuk kishim të bënim konkretisht me një abuzim seksual, por në padijeni se çfarë është ky 12 vjeçari, e quaj ti si normale që unë të marr këtë lojën, duhet bëj këtë gjë, nuk mbin, duhet të bëj këtë gjën. Po, ky 16 vjeçari ishte i vetëdijshëm në dijenit plot se çfarë se çfarë po bënte. Dhe ai sigurisht e ka mësuar diku që ti ofroj një shërbim të caktuar seksual, unë mund të marr një gjë. O, i da të gjë pak. Dhe shumë e rëndë, shumë, absolutisht shumë. Kjo është një nga bisedat që... Pra dhe fëmijët me njëri tjetrin, po që kur është 16 vjeç nuk e të bësh më me një fëmijë të vogël, dhe realisht a i duhet mbaje përgjegjësi penale për atë që ke bërë, se sot 14 vjeç e sipër nuk quhesh më i pavetëdijshëm. Je i vetëdijshëm për disa gjëra. Patjetër, sidomos një herë në këtë brezë që duke u rritur tani që janë që 8-9 vjeç që janë në një moshë që mund të japin përgjigje nga më të ndryshmet, por që realisht prindrit duhet të jenë shumë të vëmendshëm. Po, e vërtet, e pa diskutueshme. Dhe realisht edhe këto vajza që se jemi femra vetë e thash edhe një herë që zgjedhin ta bëjnë një punë të tillë, më mirë të lodhen pak dhe të bëjnë një punë tjetër që është më dinjitoze për veten e tyre dhe për të ardhmen e tyre. Do kenë shumë të vështirë ta rregullojnë jetën pastaj. Nuk është gjithçka ajo paraja e fituar shpejt. Të gjithë do donim që ta krijonim paran tonë shpejt, por ja që nuk është kaq e lehtë. E, më pastaj bën ti çudin që po si ka mundësi se një vit ndë, ose dy vite në treg dhe ka po bën këtë jetë, ndërkohë ne kemi nga 10 vite kusur. Su bie kështu. Dhe su paguaj dot faturat. Do doja shumë thoja që ishte kënaqësi që të kishim, po. Ai da vetëm do na premtosh të na vi sërish. Sigurisht. Që kështu ti temat e bisedës ti e ke parë tashmë. Ne ngelemi të manitur, të shokuar, të tronditur nga realiteti shqiptar, por munduar që këtë bisedë ta bëjmë totalisht miqësore dhe shoqërore. Për t'i vajtur sa më pra në gjithë njerëzve që na ndjekin. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Kënaqësi. Ai dona ke shkuar. Tani jemi këtu për kafe. Kthehemi pas pak. Qëndroni me ne. Presim të ftuarin tjetër pas pak.